Në rastin e sotën kemi dy element për të diskutuar. Së pari njëherë do t'ju them mirë se erdhët. Së dyti, ky pranim online mbështetet në kuadrin e pranimeve të qendrës ABA, që është një qendër që kryen ekspertizë gratis për fermerët në territorin e Shqipërisë dhe më gjerë, tashmë është edhe në Kosovë, në rastin konkret dëgohet edhe në Maqedoninë e Veriut, dhe në gjithë trojet ku ka shqiptar që punojnë edhe ndjekin. Kjo qendër jep mbështetjen e vet për gjithë fermerët lidhur me asistencën teknike që atyre ju duhet, lidhur me pjesën e bujqësisë që ka të bëjë me frutikulturën, me pjesën e perimeve të serës, perimeve të fushës, pjesën e zootehnisë nisë dhe një nga elementet që trajtohet në gjithë këto vite, domethënë tash në 3.5 vite, është edhe ekspertizat në bletari që realizohen nga, domethënë këto vite i kam realizuar unë, pasur fatin të realizoj, edhe ka një staf që mbështet, të cilin e përgëzoj për punën, për gjithë përkushtimin, edhe si që është edhe kjo rasti sotëm që neve bletarët gjithmonë i duhem bazit e vonës e darkave trenimet online, për faktin e thjesht që neve në ditë si këto dhe në periudat të tila jemi nga 7 e mëgjezi dheri në 7-8 të darkës në përparqet tona të bletve. Sot do diskutojmë pak për shtektimin e bletve, kujdesin për gjatë shtektimit dhe legislacionin në fuqi. Sepse, për herë të parë, nga data 1 maj i viti, pra është i sapo hyrë në fuqi, ka hyrë në fuqi ligji për bletarinë, që është ligji numër 20 i vitit 2023 për bletarinë dhe që aktualisht trajton edhe elementet e ligjor, domethënë se si veprohet dhe çfarë duhet bëj bletari që do të shtektoj parkun e kitë bletve. Qëpar është tektimi bletve? Për kufizimet, ta ka shumë në gjithë kuadrin e tyre, shkojnë drejt një të qëllim, do më thënë, ose e trajtojnë temën pak a shumë në të njëtën formë, por në terma dialektor të ndryshëm. Shtektimi është kryerja një ose më shumë lëvizje të bletve gjatë vitit me qëllim shfrytëzimin e burimeve nektarore për rritjen e prodhimit, nëse do ta quanim për t'i dhënë një përkufizim ti këtij procesi. Element primar për kryerjen e shtektimit, bletari duhet të ketë përgatitjen e parkut të bletëve për shtektim. Por që, si të shumë si gjësojmë dhe në pjesën legislative, nuk është vetëm kjo që duhet realizuar. Tek përgatitja e parkut bletëve për shtektim, spari duhet parë kontrolli i gjendjes zgjojeve. Kontrolli i gjendjes zgjojeve duhet parë në dy aspekte. Aspekti i parë është forca e kolonive që do të çojmë për shtektim, pra do të kemi në një potencial të tillë që kemi mundësi që të kontrollojmë dhe të shfrytëzojmë kullotën aty ku do të shkojmë. Edhe elementi i dytë që duhet parë te kontrolli i gjendjes zgjojeve është gjendja fizike e zgjojit si material. Pra, duhet parë me shumë kujdes që zgjohet mos kenë të çara, mos kenë nyje që kanë dalë, mos kenë defekte, ndoshta nga kurja dhe bimimi, kush përdor zgjoje druri, sepse ne në përgjithësi kemi zgjoje druri tek ne, por ka edhe zgjoje plastik që janë shumë precizë. Dhe duhet parë me shumë kujdes që mos janë hapur çara nga ku mund të dalin bletët, në momentin që parashikojmë të mbyllim për të nisur shtektimin. Këto janë fenomene që kanë ndodhur dhe janë element të sigurimit teknik që bletari duhet të ndjekë me shumë shumë përparësi. Pra, kujdes nyjet e drurit që nga të kurret, bimimi, dimri dhe vera mund të kenë që duar dhe mund të na duhen riparuar që mos na krijojnë probleme në momentin kur do të na duhet të ngarkojmë bletët. Sepse kështu rrezikojmë
vetëm tonë, po edhe njerëzit që transportojnë bashkë me ne, pastaj më keq akoma edhe gjatë rrugës, udhëtimit që do të bëjnë bletët. Element tjetër shumë i rëndësishëm është fiksimi i kornizave të foles dhe i kornizave të katëve. Kush përdor një standard të langstrotit që në Shqipëri kanë hyrë të tilla, siç është rasti i zgjojeve që përdor fqinji ynë grek, atëherë nuk ka tolerancë. Pra, kornizat siç janë 10 poshtë 10 lart nuk rrezikojnë që të lëvizin, sepse janë shumë të fiksuara nga vetë mënyra se si është standardizuar zgjoj. Ndërsa në gjithë rastet e tjera, kemi të bëjmë me standardin tonë shqiptar të, më thënë, një tipologji e langstrotit, ka gjithmonë një hapësirë që mund shkoj 1 cm ose diçka më tepër se 1 cm në anësore tolerancë. Kjo tolerancë me ngrohjen mund t'javi probleme që të kemi lëvizje për gjatë ronditjive të mëdhaja dhe mund të na dëmtoj mëmën, mund të na dëmtoj individ të kolonisë bletëve dhe ç'është më e keqja, kur themi edhe fiksimin e kornizave të katëve, kur këto korniza të katëve mbartin rezerve ushqimore, mund të krijohet probleme që gjatë lëvizjeve edhe të kputen edhe të krijojnë telashe të tjera nga pesha. Kur themi që duhet kemi kujdes kontrollin e rezervave ushqimore, mundet që të kemi ndodhur në një kullot që na ka sjell për momentin një sasi nektari, edhe kur kemi korniza të reja të ndërtuara, sërish në sezonin që jemi aktualisht, përpara se të nisim shtektimin, duhet i kontrollojmë me shumë kujdes këto lloj kornizash, sepse nëse ka një sasi të madhe, duhen larguar që të hiqet mjalti ose të vendosen depozita dhe t'ju rivendosen bletëve nëse s'duam të vjedhim kur të kenë shkuar në shtektim, sepse kornizat e reja rrezikojnë më tepër që të kputen nga pesha kur rrugët janë të këqija, sidomos rrugë malore, rrugë me gropa, edhe nuk arrin ta mbaj dot peshën e mjaltit. Dhe kjo peshë e mjaltit në një zgjuat të mbyllur bie mbi bletët. Po nëse kputet edhe më shumë se një kornizë mund të dëmtoj mamën, mund të dëmtoj dy rrugë, tre rrugë miz. Po kur kputet më shumë se një kornizë, atëherë dëmi bëhet akoma më i madh, sepse edhe temperatura brenda në zgjuat rritet nga momenti që mbyllen bletët. Sado që neve në shumicën e rasteve nuk punojnë shumica e bletarëve me zgjojnë standard, por kanë edhe zgjojnë antivaroa, por kujdesi duhet në të gjitha rastet. Pra ne duhet nisemi, si pas në gjitha normave teknike, në një pregatitje perfekte përpara se të kemi patur disa raste që janë ekspertiza, më thonë raste të atyre që mund t'i themi me gojën plot që nuk duhet ndodhin, më thonë janë ato rastet kur gjithkush nuk duhet i harroj dhe duhet shërbejnë si mësim kur pregatisim bretë për shtektim dhe kur shtektojmë. Zakonisht shtektimet varet, dikush i bën shtektime të shkurtra në 1 orë, 2, por ka të tjerë që udhtojnë 4 orë, udhtojnë 6 orë gjatë natës. Gjatë natës udhtimi bëhet edhe më i vështirë, në varësi edhe nga terreni, po edhe duhet kemi parasysh që mjetet me të cilat ne shtektojmë bletët, sado cilësore të jenë, duhet kemi një lëvizje që të jetë sa më një traqme, edhe mjetet nuk duhet lëvizje me shumë shpejtësi, që të mos kemi risk të madh, jo vetëm për vete, por edhe për komunitetin në zonat ku ne transportojmë bletë. Pasi çfarë do që të ne bletarët e mendojmë gjithmonë në aspektin e mirë të gjës, por në një moment caktuar mungesa e kujdesit dhe mungesa e respektimit të rregullave të sigurimit teknik mund na çojë përballë gjërave të papritura dhe këto pastaj përbëjnë risk shumë të madh, sepse nuk është se nuk mund të na afrohet shumë kush
vetë na ndihmoi në rast të një aksidenti të mundshëm, lajë qoftë. Leme tjetër shumë e rëndësishme është kujdesi për thimit katërve, tavanëve dhe dyshemeve. Do thoni juve çne dhe dyshemeve. Ka disa teknikë, disa detar që kur bëjnë porositë e zgjojeve tyre të bletëve, i bëjnë dyshemet që të jenë të lëvizshme, pra janë të çmontueshme, që mbërthehen vetëm nga një kapse, në një secilin krah ose ballore dhe në pjesën e pasme. Kujdesi i mbërthimit të katëve duhet që gjithë çelësat që mbërthejnë katet të jenë siguruara, të jenë të testuara, se mos kanë ndonjë defekt dhe dikush i siguron edhe më mirë katin me nga një mbërthim tjetër plus për gjatë rrugës. Tash janë mundësit që bënë me vida ose me stinga, me ripat të fiksues. Dhe gjithashtu edhe tavanet duhet fiksohen mirë që mos kemi probleme. Por para se tavanet të jenë fiksuar, duhet parë mirë nëse janë të lira rrjetat e ajrimit apo jo. Në qoftë se lira rrjetat e ajrimit nuk janë të lira, atëherë këto lirohen duke përdorur një flakese ose në hiqen nga bleta, përdorur një flakese largohet sasia e tepërt e proporisit që të ketë mundësi ajrosje koronia bletëve gjatë shtektimit. Kujdes tjetër shumë i veçantë duhet tek mbyllja e bletëve dhe pozicionimi i tyre për të ngarkuar mjetin e transportit. Mbyllja e bletëve gjithmonë bëhet kur fillojmë shtektimin dhe nuk është errësuar plotësisht, mbyllim një po një jo në përjeshta me qëllim që mos lëmë mizë në parkun e bletëve, derisa të bëjmë ngarkesën ka arritur edhe që është errësuar plotësisht. Kur është errësuar plotësisht, nuk ka asnjë problem për këtë pjesë të rregullit, sepse ngarkojmë direkt. Pjesa tjetër është që me aksin qendror të makinës, domethënë me drejtimin e domethënë nga kreu tek fundi i mjetit, duhet që pozicionohet edhe drejtimi i kornizave si do t'i vendosim. Pra, dyert duhet shikojnë ose nga pjesa e parë e gabinës mjetit ose nga pjesa e pasme dhe asnjëherë në dy anësoret. Për faktin e thjeshtë që gjatë frenimit të mundshëm të mjetit të mos kemi lëkundje të forta të kornizave, të cilat janë të mbushura plot me bletë në një moment të tillë të transportit. Në vendin tonë, neve thamë që tashmë gjendemi përpara një legjislacioni të ri që nuk e kemi pasur në gjithë këto vite. Është një ligj që ndoshta do të kishte edhe shumë gjëra të tjera brenda, por ky ligj tashmë do të plotësohet me akte nënligjore gjatë udhëtimit të tij. E rëndësishme është që është prezant në nenin 2 të ligjit 20 për mbretërinë të vitit 2023. Në pikën 22 përshkruhet termi shtektim. Dhe ky është neni për mbretërinë në Republikën e Shqipërisë, miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë dhe dekretuar nga Presidenti i Republikës. Në nenin 2 pika 22 shpjegon çfarë është shtektimi, çfarë nënkupton. Dhe në kreun 2 lëvizja dhe transporti i bletëve, neni 8 përshkruan shtektimin e bletëve. Përshkruan pse kryhet shtektimi i bletëve? Do thënë pika 1 e neni 8 përshkruan bletarët kryen shtektimin e parkut të bletëve për shfrytzuar kullotat dhe prodhimin e llojeve të ndryshme të mjaltit, një lulësh dhe shumë lulësh, pjalmimin e kulturave ujësore dhe shmangjen e kushteve të favorshme klimatike. Pra këto janë arsyet e shtektimit. Vetari që kryen shtektimin paraqet kërkesën në rrugë elektronike në institucionin përgjegjës të veterinarisë dhe mbrojtjes bimëve jo më vonë se 5 ditë pune përpara datës së shtektimit. Në slajdin 2 ishim kur tham që do të përgatisim parkun e bletëve, ky është element më i hershëm se sa përgatitja e parkut të bletëve. Neve kemi
përcaktuar se ku do të shtektojmë parkun e bletëve ose parqet e bletëve, sepse mund të kemi të ndarën në disa parqe, ka bletëritës profesionistë që kanë një numër konsideru shumë bletësh, edhe i ndajnë ato si pas pulotave ku do të lëvizin. Edhe bletari duhet bëj pranë institucionit për gjejës të veterinarisë dhe mbrojtjes bimve, që aktualisht në Shqipëri është autoriteti i kombëtar i veterinarisë dhe mbrojtjes bimve, 5 ditë për para datës së shtektimit duhet bëj një kërkes në këti autoriteti për shtektimin e bletve, se ku do të lëviz. Në këtë kërkes duhet të jetë mirë përcaktuar mjeti që do të vizet, targa, sepse kodi i tij i fermës është i njohur, numri i bletëve që do të lëvizi dhe nga do të shkojë ky numër bletësh, pra do të lëvizi nga pika X në Tiranë në për në zonën Y në Pogradec, në Tropoj, në Tibër ose ku do të shkojë, por e përcaktuar qartë se ku do të mbri. Dhe në pikën 3 të nenit 8 thuhet bletarët pajisë me certifikatën veterinare të lëvizjes për gjendjen shëndetësore të bletëve lëshuar nga institucioni për gjejisë veterinarisë dhe mbrojtjes bimve dhe raportin për masat veterinare për para lëvizjes të parkut bletë. Gjithkusht thot pse duhet me i ditë gjithë këto element. Është e pa drejtë që gjithkusht nga ne të transportoj bletë jo të shëndetshme për një zonë caktuar, sepse aty ku shkojmë, neve mund të përhapim smundje infektive të bletëve. Por, në momentin që ne kemi kërkojmë të pajisim me certifikat veterinar dhe kemi përcaktuar dhe ku është destinacioni që ne do të shtektojmë parkun tonë të bletëve, autoriteti kombëtar i veterinarisë dhe mbrojtjes bimve, që është aktualisht Inspektoriati Veterinar Shqiptar, njëh dhe zonë, edhe në zonën kur ne do ku do dërgojmë parkun tonë të bletëve. Dhe në qoftë se atje ka probleme dhe zona është e bllokuar nga një smundje e caktuar infektive ose nga një problematik tjetër e bletarisë që lidhet me smundjen, na njofton që edhe neve mos rrezikojmë. Pra interesi është i dy palësh, do të thonë i dy anshëm, si joni që duhet të shtektojmë po ashtu dhe për zonën ku ne do të shkojmë për kulot me bletët tonë. Ka një element tjetër që është pika 4 po e nenit 8, që shumë shpejt në Shqipëri në harkun e 3 viteve do të kërkoj akte nën ligjore. Thuhet institucioni i përgjegjës për veterinarinë dhe mbrojtjen e bimëve bazuar në kapacitetet kullosore dhe programin e miratuar shfrytëzimit kullotave miraton ose refuzon vendosjen e parkut të bletëve në atë zonë ku duhet të shkojmë për kur ne mendojmë të shkojmë për shtektim. Kjo në momentin e tanishëm nuk është e aplikueshme për arsyeën që do të pasi të jetë mbyllur për llogaritja e kapaciteteve kullosore të bletëve, atëherë mund fillojë të zbatohet pika 4 në nenit 8. Sepse atëherë do të ketë një grup studimor që do ta ketë bërë komplet studimin e zonave, do të ketë llogaritur kapacitetin kullosor të kësaj zone për se cilën nga kullotat, sepse mund të ketë më shumë se një kullot një zonë, dhe atëherë fillon dhe për logaritja e numrit bletëve që mund të mbaj një zonë e tilë që duhet shkojnë, sepse është edhe pa drejtë që në qo se ka 1.000 bletë në zonën që ne do shkojmë dhe kapaciteti kullosor i zonës është 800 bletë, ne nuk mund të shtojmë dhe 1.800 bletë të tjera. Kjo është shumë e logjikshme, si për ata që janë në zonë, por ashtu edhe për ata njerëz që do shkojnë në atë zonë, sepse i shkon mundi dëm, a i mund shkojë diku tjetër dhe dali shumë më mirë. Po kjo nuk është përjashtuese. Për kundrazi, është për të rregulluar, më thënë është akt rregullator, për të rregulluar rrodhimin dhe për të shfrytzuar sa më mirë kullotat në bletari. Në pikën 5 të këtij neni thuhet bletarët pajisen me certifikat në lëvizjes për shtektimin e bletëve lëshuar nga institucioni përgjegjës për veterinarin dhe mbrojtjen e bimëve dhe zbatojnë detyrat e caktuara nga veterinarët zyrtar për masat e profilaktike dhe kurative që aplikohen në atë zonë në kohën kur shtektohen bletët.
Eu pressuposando que no momento em que me programa, os cilat zbatohen për një trajtim të caktuar të një smundjeje. Pra, kur kemi të bëjmë me periudhën kur trajtohet në të gjithë zonën, bëhet kontrolli i smundjes varroatozës, pra kontrolli varroas, ose të smundjeve të tjera, shërbimi veterinar në zonë, bazuar në masat profilaktike që aplikohen në atë zonë, ushtlektojnë mbletët, i njofton mbletarët që të zbatojnë këto masa, ata mbletarë që kanë lëvizur. Pra, i ka dieni për ky shërbim dhe bën dhe njoftimin në të njëjtën kohë. Në pikën 6 të këtij neni, thuhet, mbletarët ruajnë distancën nga parqet e tjera më së paku 50 metra njëri nga tjetri. Pse do thoni juve duhet një gjë e tillë? Sepse na ka ndodhur që në të njëjtën obor të një zone caktuar ka shkuar dikush edhe ka shtektuar sonde, edhe i zoti shtëpisë ka lejuar që të nesërmen ka hyrë dhe një tjetër po me blet po aty. Ose është e pa drejtë që ti vendosemi dikujt që është në një hapësirë shumë të afërt që mos krijojmë probleme. Dhe në pikën 7 thuhet ministri me urdhër miraton modelin e kërkesës për shtektimin e parkut bletëve. Pra, ajo që ishte në pikën 1 të këtij neni që thuhet bëhet kërkesa për, do të ketë një modul caktuar për të bërë kërkesën për të shtektuar parkun e bletëve, kërkesa e cila paraqitet pranë autoritetit kombëtar veterinarisë dhe mbrojtjes bimëve. Neni 9 i këtij ligji trajton pak element që lidhen me transportin e zgjoeve. Transporti i zgjoeve në parkun e bletëve bëhet me mjete transportit të përshtatshme që garantojnë mirëqenien e bletëve në udhtim. Në pamje të parë, kjo duket një element shumë shumë i thjeshtë dhe shumë banal, por realisht në çdo gërm mendoj se është parë me shumë kujdes përshkrimi që bëhet kur thuhet të garantoj mirëqenien mjeti, domethënë duhet të jetë i përshtatshëm për të garantuar mirëqenien e bletëve në udhtim. Pra, mjeti i transportit duhet të ketë ventilim, pra ose është e hapur që të ketë ajër gjatë kohës që bletët lëvizin, ose kur është i mbyllur duhet të ketë ventilator që sigurojnë një gjë të tillë. Dhe gjatë transportit, në mjetin që transporton parkun e bletëve duhet të jetë i pranishëm të paktën një bletritës, i cili duhet të jetë i pajisur me të gjitha veshjet dhe pajisjet mbrojtëse për gjatë shoqërimit parkut. Në pikën 4 të këtij neni ka një element që çdo bletritës duhet ta mbaj, do të thonë ta ketë në mendje me shumë kujdes. Pra, tek neni 9.4 thotë gjatë transportit dhe inspektimit dhe kontrollit nga institucionet përgjegjëse për veterinarinë nuk mund të jetë më i gjatë se 30 minuta. Pra, nëse ndalon një inspektorat i caktuar, se kushdo tjetër nga autoritetet kompetente, një mjet që lëviz me blet, nga kuar, nuk mundet që ta zgjas kohën e inspektimit më shumë se 30 minuta, sepse atëherë neve jemi në mungesë të garantimit të mirëqenies së bletëve në udhtim. Dhe kjo pikë këtë gjë e përshkruan shumë qartë dhe çdo bletar duhet ta ketë parasysh këtë element që kur transporton bletet. Kushtet që pika 5 thot, kushtet që duhet të plotësojnë mjetet e transportit që transportojnë bletë dhe rregullat për transportin e tyre përcaktohen me urdhër ministrit. Do të ketë një dokument tjetër, domethënë një akt tjetër në ligjor që do të përgatitet nga ekspertët dhe që në periudhën e vijim do ta keni edhe këtë me vete. Por gjithçka që sot është e zbatueshme direkt duhet ta keni parasysh dhe ta të jeni të njohur me këtë pjesë. Kjo ishin ato elementet që kishim menduar që të diskutonim.
Në rend kronologjik, se si duhet vepruar për gjatë një shtektimi bletës. Gjithsesi, jeni të mirë pritur me pyetjet tuaja për këtë tematikë dhe ndonjë element tjetër që ju shqetëson në këtë periudhë të vitit. Doktor, mund të bëj pyetje? Patjetër, e vizon. Duke pas e kemi dy zona aktualisht edhe frika ime është ndoshtë do kthehet në mod kjo e ndalimit të bletëve për shtektu në ato zona. Po. A ka një ligj apo një moment ose një mënyrë që mund të ndaloj realisht transportin e bletëve nga një vend në tjetrin? Sepse kemi rastin e Kuksit që e kemi pa dëmë në këto vitet që është shpërndarë në Facebook, të cilët nuk pretendojnë që nuk do të pranojnë bletë të tjera, po ashtu dhe një rast të shëngjegjit që ato kanë shpreh, domethënë që nuk do pranojnë bletë pasi kanë një numër mjaftueshëm për aq kullota sa kanë. Po kjo nuk është se kanë një studim në diçka. Atëre, përveç faktit që bletarët duhet jenë pajisur me certifikatën veterinare, që do të thotë që edhe nga zona e nisjes dhe në zonën e pritjes, shërbimi veterinar është i njoftuar që shkon një park bletësh, ka edhe pikën tjetër që thuhet që do të bëhet për llogaritja e kullotave. Dhe kur të ketë përfunduar në pikën 4 të nenit 8, thotë institucionet përgjegjëse për veterinarinë dhe mbrojtjen e bimëve, bazuar në kapacitetet kullosore sipas programit miratuar të furnizimit të kullorëve, miraton dhe refuzon vendosjen e parkut të bletëve. Ky miratim ose refuzim i parkut të bletëve ndodh mbasi janë përllogaritur kapacitetet kullosore të një zone ku do të shtektohen bletët. Pra, së pari bletët duhet të jenë të shëndetshme, së dyti që gjë që e garanton certifikata veterinare, së dyti edhe në zonën ku do të shkohet nuk duhet të ketë probleme shëndetësore, që neve jo vetëm që mos çojmë, po edhe mos marrim sëmundje atje ku do shkojmë. Dhe është lënë një periudhë kohore 3 vjet deri në përllogaritjen e gjithë kapaciteteve kullosore në territorin e Republikës së Shqipërisë. Dhe kur të ketë përfunduar në total kjo për llogaritje, atëherë çdo gjë do të jetë shumë më qartë. Për shfrytëzimin e kullotave mund edhe të refuzohet vendosja e parkut të bletëve, po mbasi të jetë argumentuar që kjo kullot ka 2000 bletë dhe mban 2000 bletë dhe nuk do marrë asnjë bletë tjetër për të shkuar aty. Në qoftë se aty ka 200 bletë dhe kullota ka kapacitet për 2000 bletë, aty mund shkojnë dhe të vendosen dhe të pozicionohen dhe 1800 bletë të tjera. Nuk e di nëse isha i qartë servis me shpjegimin. Po, i qartë ishe, po problemi është derisa të zbatojnë këto, ose derisa të ketë një studim kullotash, ndoshta... Deri sa të zbatohen këto element, besoj se do të shfrytëzohen këto që janë bashkëvendimi me pushtetin lokal, domethënë, po që nuk është i bazuar në totalisht në ligj një element të tjerë. Lëvizjet e bletëve për shtektim përshkruajnë dhe atë që quhet bletarinë urbane, siç është rasti i lëvizjes së bletëve në zonat ku ka blinë, siç është Tirana tani, ose Peshkopia pak më vonë, ose qytetet e tjera në Shqipëri që kanë bimë, që kanë kapacitete nektarore. Siç është mbajtja nëni 22 i bletarisë urbane, thot mbajtja e bletëve mbi terrasat e pallateve në zonat urbane rregullohet nga organet e njësisë veterinarisë qeverisës vendore në marrëveshje me shoqatën lokale të bletërisëve sipas legjislacionit në fuqi në fushën e monitorimit të mjedisit. Kjo është një element që është tjetër, është plus dhe që kërkon edhe kjo disa akte në ligjore për të përmbyllur. E kuptoj, por në qoftë se do duhet që ti paraprim debateve ose dëmtimeve të bletarëve, a duhen lajmëruar ndoshta edhe qoftë edhe bletarët, po ashtu edhe institucionet për këtë gjë? Në cilin kuptim duhen njoftuar?
në kuptimin që ose të mos çojnë bletë ose kjo gjë të sqarohet para se ato të shkojnë, sepse ne kemi parë Patjetër raste. që duhet jetë, patjetër që shtektimi i bletëve duhet të sqaruar më përpara. Shtektimi i bletëve nuk mund të sqarohet në momentin kur jemi duke çuar bletët atje. E kërkoj, sepse ne kemi parë raste edhe në Pogradec pasaj ku ndodhin qoftë helmime, qoftë dëmtime të koshereve. Mendoj se edhe për pak kohë do të kemi një ngërsh derisa të mbarojë studimi i kapaciteteve kullosore, sepse studimi i kapaciteteve kullosore përjashton pastaj diskutimin e gjës. Pra nuk ngelet më vend për diskutim, Elvis. Në momentin që ka përfunduar studimi i kapaciteteve kullosore, historia është pothuajse e kopsitur. Pra ka vend për 1000 blet, 200 ka zona, 800 do shkojnë. Në qo se ka vënd për 1.000 bletë dhe zona ka 1.000 bletë, nuk do shkojnë bletë të tjera. Do të jemi të ndërgjeshëm, do të dy palet. Në rregull, po shpresojmë që të jenë sa më shpejt ato studimet se kështu. Po, në të aspekt ligji, parashikon që do të ketë një strukturë përgjegjëse pranë Ministrisë Bujqësisë që merret me bletarinë. Edhe kjo pastaj në urdhra ministres do ngrihen edhe pjesë e urdhresave, ashtu si që janë ngritur ato që janë urdhrat për monitorimin e mbetjeve, ku dhe shoqatat e bletarëve janë pjesë tek mbetjet e antibiotikëve në mjalt e tjera, ose në produktet e zgjojit. Do të ketë edhe një urdhër ministri që do të ngrejë një grup pune i cili duhet bëjë këtë studim të kullotave në Shqipëri. Besoj se duhet të merret mendimi i ekspertëve për gjithë zonat e Shqipërisë. Është një kosto e madhe për vendin, por është domosdoshmëri që të kemi një përllogaritje kullotave. A duhet të ketë datë caktuar për me bo blerjen e bletëve? Dhe shumica bënë në kohën e shtektimit, bënë po blenë bletë. Ajo është një element që po përdoret rëndom, do më thënë që bletët janë të mijat dhe unë i vendos këtu. Edhe kjo nuk është se futet këto gjërat e drejta, do më thënë që kemi vënë re që dikush i thotë që i kam bletët e mija, i kam bler, i kam bërë, edhe bëjnë ato manovrat që krijojnë probleme. Në qo se e kishe për këtë Po aspekt. pra, Po që këtë nuk besu se e ndalon dot. Në të ndi kush i thotë, unë duhet i blej sot bletët edhe. E rëndësishme është që bletari mos ta bëj veten, sepse asë njëri nuk ka rinë dot të... Në qo se kulota nuk ka kapacitete, asë njëri nuk fiton. I prish punë dhe ati që është atje dhe ti që shkon. Në qo se ka zona kapacitete, atere për të dy palet besu se krijohet asnjë lloj problemi. Gjithmonë për rastet kur kemi të bëjmë me bletë të shëndetshme. për të nisë në shtektim bletët, a do të a ka rol hom oma a do të jetë oma më e reja me moshme. Kjo nuk është se përshkruhet në terma eksakt, po në qëse ne kemi mama treja dhe shkojmë nga zonat e ulta në zonat e larta, ne dhe shkojmë në një moment kur aty akoma nuk kanë mbaruar rrethit e rëviteve, që do të na duhet që të punojmë më fort për të kontrolluar bletët javë mbas jave dhe aty ku do shkojmë, dhe do të ketë një kosto shumë më të madhe të lëvizjes. Nëse jemi më të reja, atëre mundësinë e rëvitjes e kemi më të vogël, ose zero, dhe sigurinë që do të na ndrohen mamat ose do të na krijojnë probleme të tjera e kemi shumë më të lartë. Në mos pastaj kush kujtohet edhe më vonë, O kemi pyet ekspertin, pastaj në platformën tashmë ABA do bëj ka në platformën ABA, pyet ekspertin, edhe tashmë po kemi një numër goxha të konsiderueshëm të përgjigjeve. Ka raste që platforma dërgon edhe tre pyetje për në një ditë ndonjë. nëse është më shumë se 70% mjalti i pjevra, mund ta nxjerrim. Jo, mjalti duhet jetë minimalisht 18% lagështira. Në qo se lagështira, Duhet ta ketë për vulosin. po pra, në qo se lagështira është mbi 18%, gjitha problemet pastaj, ose, kush disponon pastaj pajisje për dehumidifikimin, është tjetër gjë.
por çdo vjelje mjaltit që është mbi 18%, zakonisht 17% është më e mirë, ose më të ulta kur janë përqindet e lagështirës, po kush është mbi 18% është problematik pastaj, sepse mjalti mund të fermentohet edhe mund të krijojë probleme të tjera. Pra bëhet i pa konsumueshëm, është një dëm i madh pastaj edhe te konsumatori, edhe për imazhin, edhe për shëndetin e të gjithë. Ju faleminderit gjithëve, punë të mbarë, atleta të gjithëve.